Mirë mëngjesi. Mirë se erdhe në studio. Mirë se ju gjej. Qysh je sot? Ma mirë prej tona të baklava, të raj shërbet. A ke mujtë me i tretë? Po më do këtë sot jëmë stabilizu pak mirë ashtu. Qëfar sportist jetë që hanë ëmbëlsina? Sportist që jadin ramin. Jadin ramin, që i bënë regullat vetë. Lutë, na. Para me doa në vishë një copë të baklavës shumë të vogël e këmë provu, dhe pëse si jëmë sportista. Po vrej është. A po vrej, na? Se? Si në depresioni. A jëmë depresion, kolegë? Të janë olë vetës të mira, dhe ushe. Seriozisht. Nështë a jëmë dhe në depresion, po s'pedi. Leve që fa depresioni, kena seriale, dokumentar, filma, gjithë shka që munu me këshu në artë moshën edhe në malë që... Fillën një dha pare kërikut. I këthejt busqeshja, që ka pëndohë një avë në partë kërikut? Mu i ri për në bajtë jere, sot dush, veqa ka kësh me këshu. Njerë, sot dush, veqa keni ju që ka qëtë ne? Kena, këna mi përmendi sot këtë javë që përvjen, e të këshurim, ta shqa për delë. Në thënë doku, ne të mërkurën me 5 korek, nora 21 Marvel, 75 years, të regën për historin e zhvillimit të kompanis Marvel, që nga libri par komik që e kam bo dire të filmi i fundit me superhero. Kurse në dokonit të djelen, nora 22 Pepsi Where's My Jet, nështë në 22 vjeqar, i cili e bënë shmës për me fitu, lojnë shpërblivset Pepsi që e ka një avion u shtarak. E bënë shmës për fitu, po Pepsi vendos që e loj, ka qenë paka shumë hajgare, kë e merë betejën e që në gjyqë. Edhe që au bu në atë betej, mune me pa të djelin, 5 epizode janë, gjithë të djeli. S'pilëshon një kejfën me njëherë? Mirë shkom, për s'pordishëm, 5 orë me këqyrë. Me pridin dilën tjetër. 5 orë me këqyrë shumë. Unë e këqyri 5 orë. I qesëm i shtu, mas një kohë e dalin edhe në vjo ditë e na, dhe mune shme pa krejtë. Okej, falim dirë. Pa pauza. Falim dirë shumë. Në doku 2 mërkurën, nora 21 Secrets of Big Data, ta shpedim me inteligentën artificiale, dhe kompani që po marrin dhona non-stop, dikush po thot që po keqë përdorën këto dhona, edhe do me thonë edhe qeveria mune të mi marrë, edhe e shojmë se që po dënë me thonë ma shumë kë dokumentar, edhe këto e në 6 epizoda. Kurse do këtë dytë të djelin, nora 22 është Earth the New Wild, është doktori më të lëngam, i cili po s'jel një vështim të ri edhe lidhet njeriot me natyren. Edhe me planetin tonë, do me thonë e shojmë se që ka s'jel këtë dokumentar është për mirë. Në epizod nga Hana dere të premë të seriali i ri është forca e dashurisë, fuqia dashurisë, nora 19. Sjao dhe Bibi jenë taku në shkollën e drejtësisë, pas një mardhënje gjatë, ata i shkëpun të lidhet edhe mas një kohë prap takohen edhe shumë sa ndizet, dhe më thonë, dashuria prap. Ashtë serial tërk? Latin. A, latin. Ciao dhe Bibi, wow, okej. Kurse të djelen... Serialit latina, po edhe kanë avancu këtë shumë, edhe Dark Desire është latin, është djelën, e kemi në ora 22, është sezoni 2 tash, alma që po mundohet me rindërtu jetën e saj, bërbashkot me Darion edhe cilja e rindez lidhën e tëre, po edhe një të nko e shfaqë anën e erët e Darios. Njënë dy epizoda blok, një pasti. Mirë, qëta po më shumë e këshurë. Në Prime, të martë në ora 22, Celebrity SAS është sezoni 2, Ta shekrutët që po vinë të ri për balë e bëgjës fit, kanë më gjujtë nga një lartësi 50 metra, edhe pas kësoj pasën një ndeshje boksi. Atësa kjo garë sa është fizike, ashtë që është edhe psishike. Këto e te kalojnë, dhe më thëmë, forcat specialet të Anglisë. Super emision është me vazhdoj me sezonën e dytë. Të mërkurë në ora 22 është The Kardashians. Tashënës ata përbollën, dhe më thonë, me supermarje të reja, me dashuri, amësia, belje edhe qëllime të reja të karierës. Po më do këtë pak motrat ishin fjallos me zvete? Fjallos, më spëbojnë pak me qëllim. Po, qështë shpëse, këta mërmaja, ty që ju rëshet, diqka aty në pa regjia. Ju shkanë më ndeshe isin. Qështë jo, më në qështë këshin për në atë studiës. Bota e argëtimin qështë e ka. Fiks, kështu e ka. Dalim të filmat pak? Gjithë shka falë. Skenara. Skenara. Mirë, hajde të shojmë filmat. Kino ne, të mërkurën, nora 21, është Europe Report. Është një ekip e kuaj pashë nërkomtarë astronautës që po e marri një emision të financuara privatisht për me shku në hanën e 4 Jupiterit për me zbulua ka jetë atje. Një që kanë bo këta me submarinën në Titanic që në shku. Shojmë se që kanë do të mërkurën. Të premëtën, nora 21, Above the Love, është në Frank Valken që li përbën një pushim, dhe gjatë ati pushimin një ekip mercenarë është vinë dhe i vrasin dëshmitarët, një të nko e vrasin edhe gjyqtarin kryesor aty.
Mas 30 vjetësh, do më thënë, hapët prap rasti, edhe këti i duhet me kalzu vetë, do më thënë, me të regu që është i pafajshëm. Në kino 2, Titan, Nora 20 është True Spirit, është bazuar në ngjarje të vërtetë për një vajzë e re, Jessica Watson, e cila u shpall vajza, do të thonë, më e re që ka lëndruar me anije rreth botës, do të thonë pandimin e kërkuina. Wow. Të shtunë në Nora 20, Somebody I Used to Know, romance komedi, është Ellie, e cila është dhënë pas punës e merr një pushim kthej në qytetin e lindjes. Aty e takon ish në saj Sean, po gjërat marrin ka tjetër kur ajo njoftohet me të dashurën e tij të re, domethënë. Mm. Edhe mbasi sa ditë ditëve ata kanë më martu. Ça ndodh? Është komedi. Somebody I Used to Know. Është shumë film komedi, i mirë komedi, vlen më pas për mirë në Kino 2. Pëlqej kam. Edhe në Kino 3, të premten nuk është horror, por më shumë mister. I Am Mother. Në praktë zhdukje së njerëzimit janë disa robot që kujdesen për me ripopullu njerëzimin. Është një vajzë aty që po jeton me një robot, po lidhe aty në merr kërcënohet, domethënë ku një huaj vjen në anije edhe ka lajme alarmante. Më do shumë interesant, kam e këshir për veti, edhe më pëlqen që të fatë dashkejnë të qenë. Bukur. E shumë se kjo roboti ka gja bukur, ja ka shpëllat të runë nga vëzlija. Të shtunën, ora 21, është Come to Daddy, kjo është pak horror my fill. Është një burë në të 30-ta që shkënë një kabin të largët për muri bashku me babajnë e ti edhe me, do thonë, me njallë lidhje në të. Që ka ndodhë, do të me pa filmin, është horror. Presim e pa horrorin. Është të shtunën, pra nga ora 21. Në Kino 3. Faleminderit shumë. Mersi, faleminderit për juve. A fitoj kush a javnash me kemi an? Për 10.000 euro. Keni. Javnash. Po këtë shtunet e Besim Dina, ustat e Besim Dina është, një javnash me ca kemi ne në emision. Perfekt. Me nëzi po pres me ditë. Jam kurioze me pasë kush përfiton 10.000 euro nga Arbushën. Për Bajram, mas Bajramit. Mirë, të ju rikujtojmë dhe një gjithë atyre që janë të abonuar në pakon premium, automatikisht janë bërë pjesë e kësaj loje, ndërsa gjithë muaj, gjithë fillim muaj, apo fund muaj, kështu bëhet për zgjedhja e fituzve, edhe për mes emisionit Besim Dinës, ju mund të fitoni 10.000 euro, ku me ditë kush është fatlume. Presim, pasët. E presim, sot në padurim, pra, mos haroni, shikojnë sot Besim Dinën. Faleminderit edhe njëherë, mirë takohemi, javën e ardhshme. Faleminderit.